Ata më e trisht së bashku me Luizin. Absolutisht me Luizin nuk mai mend të kemi pas situata trishta me Luizin. Po Luizin në një moment të vështirë të jetës së tij. Për Luizin unë mendoj hupja e tijatit, e babait. Që e kena përjetu ke qëllaj, po atjetër. Aje është i vetë mjërë si unë një fruizin si situatë Trishtume. Edhe që na e kena pa Luizin me taman keq. Në rast tjetër unë vetëm e majman Luizin, vetëm duke qesh, vetëm humor, këno, kërce, luj, plajsh, gjithka. Njeri pozitiv si që shumë dhe vetëm i përmesin si të realit. Luizin kur e në formë, nuk e di, lumë kush e njef. E kush ka ndajt me te? E lum Kjara që e ka, se është të e ta. A i bëa gjellës, si si jam unë vend Kjara. Ta në ditën e kisha puth, ta në ditën. Po dhe Kjara e puth të në ditën, kështu. Luizi, ma shumë. Mario, si pasionit, Luizi dhe Kjara jënë qëftë shumë simpatik, edhe është gjellës, është për e shohim. Po, qëfar nuk të pëlqen, se do pak të Kjara? Mu? Po. Të gjithë njerëzit e kemi nga një të metë kështu. Nuk du me paragjiku, dhe më thanë shpeshe, po të gjithë e kemi këto. Dhe më thanë se nga një herë kur shifet në publik, njerëzit din me ba kritik, po të gjithë, unë jam i martum vetë, ka raste që po të nashohi gjithë bota njëse si bëjmë dialogun apo debatin mes partnerve, mes burrit dhe gruas, do të kishin pëlqyer njërin dhe do kishin urryt tjetrin dhe anasjelltas me kalimin e kohës, a kupton? Sipas rastit. Kështu që i vetmi disfavori atyre është që kjo është e pasqyruar në publik. Kurse neve i kemi këto raste kretë private në shtëpitë tona. Kështu që unë s'po du fare me paragjiku, ka raste shumë ndryshme në jetën tonë të përditshme, ato është një rast i tyre, ashtu e kanë, din me përballu vetë, duan njëri tjetrin, të paktën Luizin e kuptojmë që është investuar mirë. Kështu që çfarë të them, çfarë s'mpëlqen? S'mpëlqen për shembull ku diun. Që ka dëshirë me vesh Kjara Luizin formatin si ka qef ajo. Pse se vesh ko tu bë xhelosioni? Pse se vesh Luizi Kjarën si don Luizi? Ko gara. Oh, një pyetje e vështirë. Nëse s'kishin Kjara në Big Brother, me cilën vajzë tjetër do të përshtatej Luizi? Man Big Brother? Oh. Në kuadrë të Lojës. Në i vajzë, në i vajzë, ja, Luizi është e tradicionalit, e? Tu shë nuk e di, së pëmbjen me në gjose se kjo është një vajzë tradicionale. Edhe, nuk e di të shë së bjen me në i vajzë. Me Kristin, po është të shë super. Me Kristin, apo du për shëshni. Si e komentoni, afrimitetin e vajzës më të re në Big Brother ndaj Luizit. Me mu pa fillena? Ashtu, e? Kur dhe me këtë? Se ka problemi që Luizi jetë. Sa bugër e thosh ishtu. Po, me këtë, me këtë italiane? Jo, Jori. Jo. Ja, ma, duke qysh se ka hi, që ka hi me tendencë, dhe man, aja, e ka lujt keqe, e ka njës, Luizi këtoj duke në gjana fmit. Jo keqe, e ka shi dopt atë, dhe man, mund t'ishte pak ma e fort, po, si provokim, po s'quhet provokimi që. Luizi jetë lojës saj. Po, i thot bravo, shumë simpatike, hajde kërcejmë bashkë. I prunë edhe vajzë të që i edhe vajzën, po e përcjell shumë bukur. Po e përcjell shumë bukur. Po, me ceremoni, e i ka prej biletet, ka e të regu. A ti... Prej Italia dhe herë, vajnë modën, a qa të bënë atje. Pa, janë rezervu biletat, është sistemu hoteli, kur ka me i, kur ka munis, kur ka më këtëtana, i ka kryetë. Po si një dhe ju, si në gjajë shumë kështu si shoshni. Të prej bileta, dhe ju. Prej biletat, normal, tiketat. Po du më ndalë një situatë jo të letë, një situatë që Luizi e kaloj, por ishte e vështirë. Së mundja që u përfalë. Me Luizin. E vërtet apo e pavërtet? E gabuar. E vërtet apo e gabuar? E gabuar. E ka që u me Luizin, u ba me dhe ne baja të interpretu. Ku dim ne, nështë a ka mendu për strategji, nështë a ishte dopsi, nështë a ishala, dënë zoti, s'ka ne gjo me të vërtet. Qa mund në thushti mu për qështjën e smundjes Luizit si e shiti aji? Êshtë e njajta pytje si, mund, si me ta ba unë ty, si me më thanë ti mu. Dhe më thanë, a është për strategjia diçka. Po prap, a i ka darë dhe është përgjigjë për këtë gjë.
ne nuk mundem bilesa shpërgjigj ndryshe nga gjithë njerëzit tjerë në botë, me audiencë maksimale është përgjigj për këtë gjë. Tjerët e bëjnë privatisht një seancë gjysore, ai ka bërë me audiencë maksimale në prime time të shtunën. Me përcjellje me skort në ambient analizash e tjera tjera, me deklarata mjekësh duke sa do pak duke shkel etike në tyne duke thonë çka ka dhe nuk ka. Në të dyja rastet nuk lejohet. Kështu që çat themi ne më shumë. Atëherë, tri fjallë, ndoshta ma të mirat, mundshme që akshetën Luizit, tani. Me pas mundësin me na pa direkt, kështu a?